smet peja. Vjen bocaj smet, e dit ullëm na. Uf, uf, e pas ka mikrofon. Faleminderit. Të gjithë bashkëpunëtorët mi, të gjithë këngëtarëve dhe këngëtareve, ju uroj të jetoni vitet e bashkëshmet, e inshallah jeni të gjithë në shumirë, e ku të moshni dy shtatëshe, kënoni që ishme të feja. E një baj! Po të sve, të faleminderit shumë që nuk e bashkëngjitë sonte, nuk dojmë me të mundu kur të lodhë shkon. Jo që lodhë është ti, po ma lezetën shpime në këshypi shpis. Shumë farëm direjtë. Zuar, me nëzi që erë, tha vishë hatër bë besit se ty zdvi, po në të dua prapë. Ismet Peja në Oksigen Festiv gëzuar. Se dovë
Të gjithë me imër për një shumë vite, po në këmë dërshirë që për oksigenin edhe vitin e ashëm të i bëjë 78 këndoj për oksigen. O vla! Edhe njerë, bëshin dina, falemderit ty dhe oksigenin, të përshëndes orkestrin e Vlazlin Bojovit dhe orkestrin e oksigenit të që të kom shumë jarana edhe urime, kalosh i bukur. Edhe gjithë kanktarët edhe kanktarët. E përshëndes në veçan ti kryetarën tonë, dhe Gjakovës, zonin Mimoza Kosari Dila. I dërshoj fund të mbarë. Zotë Hakim Baftiri edhe ty në Mitrovic dërshoj fund të mbarë. Faleminderit. Ismet Peja, faleminderit, bëse Ismet. Pa, dhe një mojë, zënë, a frema së fëtë vëzvesit s'kjo të zë, që s'o ka rrimira? Andreshi. Që u marë puna? Andreshi. E me, që u kry, u lëtash. Va, ta kërë ashtë shpirë të kjo. Një gjasht qika, simpatike, me atmosferë voksartë, kjo Ilberi, përti kjo shefit të në vozartë, kështë që dhe mekë ma vonë buhën mozartë ta. Voksartë vinë në skerë, hajde! Smart, okay.
Në tash kërkoj duar shtrokitje për ju, hajde duar shtrokitje për këto 6 borbardha. Këto janë 6 borbardha dhe Ylber Ujku. Duar shtrokitje! Shkojnë! Mikrofonat, mikrofonit, ama që thotë dverdhin, bravo. Lena, kushim një manë, Arben? Mirë tash të pëthojmë pëse si prezentove të tonas. Du të me lunë kur gjone e befasia, mi haqë që. Fatmir Breçani vjenen ka nga Shqipria në Oksigen.
Kemi Agim Vatovcin, Afrimin, Adnanin edhe Egzorin, apo Little People of Kosova. Agim, qumkom. Hajde pak shtu, Agim. Hajde. Afrim, hajde her pak shtu pak, ja 2 minuta. Hajde, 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 hajde. Shka vo, për të pëngojna? Një mikrofon bisedes, arven, dy co bisedes. Ku jena ma që, atë ullë, vë. Ullë, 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 ullë. Me ty shina. Që, bravo, që, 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 bërë. Fol një vetë, hajtë, vitëri. Të ndëruar qytetarë të Kosovës, qytetarë... Me së falë ka dy satë që u shkizanë. Jo, të lutë, qytetarë të Gjakovës, ju përshëndes nga zemra, në mën 18.700 persona me afsit kufizuara. Unë jëmë njeriu që ja kumë pa shere më shumë të Gjakovarve. Për arsyë se... Hajë që sanë s'kanë bo. Ka tarë bre burë, ka tarë bre... Subhanë Allah, vëllaj, laj, laj, laj. Oshë një, mas parëm kanë shkollu. E dy tam kanë... Në shkollë, për më nëngë shkollë, fakultet. Po, më kanë eduku. Po... E treta, më kanë financu. Më kanë dhonë dy bursa i kredit. Po... Indjeri Mahmud Bakali. Edhe katërta, më kanë punësu. Shka për dëma? E kynë në da, e sta... Shka kimërë ti, sa qa me kinati, dhe që jom Gjakovarë, sa shë etë më në vërteme, më su vërë më alife. Kusht ka martu për të vetë, Afrimi? Kusht më ka martu shoshnia. Afrim! Do në tërkite për Agimin, Afrim! A për nga kalzan pak për historikun tëmë, a e martu, na si e martu, na shka u boa, te ku boa. Që shpirëshu, mërë Agimit, si da ka nërshu. Hajde, Afrim! Une i martu një jam, po, po beja nimi thopa njëm simpatizu. Nimi femne i kipa simpati. Po, maslaj? Meja e qenë njëm, jëm da shëru. Që që? Po, mbëse me një letë këm kalu. Edhe? Me një jam martu. Ha, në shi që. Që e mërsa simpatiki, kemi thirë se kanë qenë në kujës të brekullushëm. Afrim. E, bina me i telefon se so kam dhin njëri se lërgjëm. Bina ka i telefon. Doa trukitje pra Afrimin, Agimin na shkojmë prap avonë. Arben, mene mikrofonat. Doa trukitje. Shkojmë te publik. Hajde atmosfera, ata është duhet... Ku përshkojmë? Përshkojmë në lap. Lap. Se ja kena njësë, në dyqysh më bose lap. Nësret, nësret i eftojmë në skenë. Hajde. Hadë vla, hadë nësret, ne jurim, a dyta? A do mi ru vitin e i, a zdin? A të në sken. Në sken, që në sken? Ty të thjeva marrë vla. Ka bërshko, në. Morse buku, kjo rinja. Ka pëthuri që më ka dalë a fatja? Të besi vati. Ma bre, a ka nej halën e... U martu në e kush ma vunë, se une? Ri e besi ma laki i vakë mërë në mirë. A ti qysh më ka... Së mirë për dokërsh. De i diko, a i bëtë se i zbetë të e këtë qështë për më bëmë më këqyri me anë a karëserin mirë, kom për më torri... Ska gjopi me e. Mire, shka ju gjetë për shka unë e këtira me kluba, së që thirë është Nisë me knu, pa jo ka të pëlqenaj u që është? Jo më pëlqenaj, pa jo është veçkongë, se unë e hëllë djalliri jam. Me knu falën, a? A pi kap një dytë një instrumental, se e kini zonin e mirë? A, jo, ik, ama mikrofon, he. Ik. Mosha pëlqeni, ik. E me knu ju? Më shfarik, ik, hec. Hec, ta shikon, zë. Hec. Hec, se kini gati ju. Zbesaj. Zbesoj që e mani dhe në fund të emisionit. Pa di hava për lyhi me botoksa, me sëmë. Nëset! Nëset i 3 vjetë e mram, nuk hyp në arplan. Pëtutet për bëllëset silikoni.
Po, po, ja, po, a pi jo kona dhe ngut. A i po atë përshë, a po shqiptare, jep ja mikrofonin, dorë nuk dimonial, mirë proja që vjep leçnia, jep një proja, vasë me më lavdutja, anti-reklama, vasë me thonë, që shfar humet vogel kje. Mirë, o bo, shakime, bini di shkanet hanë bugjovit, sa se ka hongër në jonin për orkestrës vetë. Albatret Muqiqi. Hade, Albatret, më rritëm pëse se morre. Më rritëm pëse se morre. Rëj që të herë të angusin këtë fërë. Se morra se i ku morë djallin jo, këj Muqiq, këj afrimi Muqiq. Po. Edhe me rritëdhone, tre vetë. A dhe ti Muqiqa? Po dhone që ashtu si kredia. Po. Tash me morë dhe me rritëm vesh nona jetë ke parë dhe jo. Këjtë Muqiq, shtë që i polë jemë. Nona kishë bo album... Me tonën dhëtë, si më në zemë. Grujen, djallin, mëse ki marrë dhe ti me veti djallin. Po të mingusta, bashka bonë. Për Albatriti na i apim kështu zjam me Eduard Trokitje publiku. E, thash! Albatrit, një urim burë, hera parë që për del e në oksigen viti 3 me tamin. A për shetë që sa gjokë, ja punë thjeshtë, që do me naknu Albatrit? Pogonishtë. Pogonishtë. Just the last thing this year was in that game. Start on the
Shota, nuk di pse po ulje, po çohi. Kët, kalim pas këtij kohë sot. Faleminderit drejtorit Shotës, Shefqet Gjocaj. Ku është ajo? Ku është çubo Shefqeti? Faleminderit vlla. Faleminderit gjithë anëtarët e Shotës, Çelarda dhe Elberis, Elbej gjithkund është. Shot. E atje në televizion, në oksigjen. Rall herën banes vet. Po pra, ku? Oktet, gjashtet, drenic, koron, shvete fa. Vicen veti sësht. Do të rëgjitje për Albatrit Muqishin, bravo! Albatrit, nëset, zonin si të mëritës, kështu që matë mirë se tonin në paska. Po po, mërë, mërë mikrofon, jo, jo, po po. A jo, a? A babes, që me që farfarirë dhe qashtë të babes. A najte pak si në siklet, një sveta nësë për ka bënë një konën e isan, ja. Ka për me mikrofoni, më rëbushtë, vëtë më folë që i... A najte si në siklet, di qisha, nësë për ka bënë djoli, më fojnë atje, ku të shkojnë lap, ty si e të shku lapish, Prishtin, mu ki bo Prishtin ali. Fani, fani, hajde! Shkojmë prej babes në bab. Nga baba në bab. Po dhe... Shka kini me kështu? Kora bjetishi, hajde këtu të baba! Hajde me shqyqyrë, shqyqyrë këta këngëtarë që jënë martu, e kanë bo djemë, e kanë bo qika, e... Ka për mikrofoni, hajde të ngucëm pak. A, qëtini dzeni me këtu? Ka për muaj me mikrofoni? A, qëtini dzeni në këtë zanat? A, vetë, ka lëzë drejtë. Vetë. Mirë ja ki bo. Pa i guarë për ta. Po e ti mërë? Ti vish më kom qepë për publik. Qa këne në ke përgatit sënte? A prejtja, a ke di që o vitiri, a vi që këne i pinesh? Qërë, na me nësërët e në ngucëm, po me nënën e korabit në mikon shok klasë. Shok, jo për shok që se nënë, sa shu abita. Do më thonë, qërë gjenerate e me shkallë të bo, unë rritë rina në atë kongën në robi plakët kur do vetë. Pra, Nuk e patën keq porës. A po, e takoj ti ty që më gucja? Jo po, mirë më martu. Ma mirë këtë në nëzeni. A përdi cili dzen? Qaj që e ki babë. Bane, o për një kohë, disa herë të t'kisha pra. Shok mu bane, o për një kohë, disa herë të t'kisha pra. Kam dhe shirë moj, dua të t'shofe, kur t'me vish prap në tira. Shoqëni, ajde
Hajde pramoj, moj dala nyshe Hapi i krahet, si i përhet Ti moj i shega, të më vishe Me gëzim po të pres përhet Ti moj i shega, të më vishe Me gëzim po të pres Të faktën për shoqëni Falemderit shumë. Falemderit shumë. Një aplauz ju lutem për Korovin. Falemderit. Hajde më qyqe, hajde më qyqan, hajde se horën bune. Shka ki, bra? Hec më këtu, hec më këtu. Falaj, si e martu, je je plak, je je boje. A përse hajgare? Kap më martu e ju mu se në mu rëftyrën. Shka ki, bra? U kur gjithko mune, po krejt të atjerë të në të folje. Malë, s'kam shumë martu, a ki pa neherë beqartë martuna? Jo. Po, në... Po, dhe? Po, du është më martu? A të me menajt qëto? Jo, qëto s'pë du më menajt, po... Po? Qështë vja vërben se ti ki experience? Experience, po... Jo, bërë pëse, mun nuk më vjeni natë, ku është din në të mësën, qështë mi gjeti femen, hadë i pijgjoj, që mi thonë... Jezë gjenë, femen... Hadë të martohëm, a duhet, mi thonë qështu? Ja, pash drejtë, ku, hajde të martohëm, ti, a, që a po të hyllë në bolla, që a... Mi thonë, shatu dokë, që kësë satelit NASA që i qëjë për pjeta? Jo, bre, po e vetë, dy qështë, ma pak ma botë, ja silë, Gjakovari, e dini jo, që është kështu, ja është jo kështu... E ka thupë femen, la. Femen, femen. E, mirë. Jo, jo, mi janë silë si Gjakovari. Po martu, marborë, që a keni më kështu, më së më këtëzuni, më së më këtëzuni një barsolet, mi bo filë për kështi, keni më sajozë? E vetë, horoskop që ka i... Mi e që pëmë thoi ka jëm... Po, britsjap jëm. Britsjap. Që e rëmëzi jam, i vesha. Okej, o, më rëmë, si ishë me hy, ti që është mua betë me tonë. Gjash më është me hy. Gjash të ndesh, me stëvi shëpëm e të ty vish gola. Du të me lanë gola. Horoskop. O, se orën e vetë, sa është ora, qysh është të kërë. Qysh e martu, më rafrem? A kjo veç si sam në horoskop? Karu, mati, edhe kjo martu i shkrit. Jëmë do këtë kjo martu në djep, kjo. Mati, po. A ki, qka e në horoskop, a më s'ki sa atë? Po dhe, po, qëtash, ti qka. Po e më nëjë profil. Dishysh me hy. Shë se një femë, shtiru. Po, ha, ta. Shtiru. Mirë Roma, ti qik, a më s'ki sa atë? A, po më vjen këtë zumë martu me ty. Pa e më rëka, hej. Pa e ka. Po ti, minja, a ki sahat, a ki... A famër vete a ki sahat, a ki sahat, thas du mu martu me ty. Ne shikimo, ne... Pa shka din më gjo... Shtu se qepa. Shtu i me si më shëj shqipu, ne.
Mirë mbrëma, a ka mundësi vla mu martu me mu? Po, more, qështë s'ka mundësi. Që e sa thjesht? A gëmit, a bëjdo një dhejarë, a ka mundësi vla mu martu me mu? Po, more, ka mundësi, 10:30. Hajdo. Could you be love and secret the rest of my show?
Faleminderit shumë.